Do doja të lidheshe paka shumë me në deklaratën e parë, ju folet për vërin para drejtësisë, gjitha atyre që shkaktuan dhunë edhe atyre që realisht përdoren dhe armë zjarri duke plagosur 30 ushtarë të këforit, një pjesë e tyre dhe nga armë të zjarrit, pra përveç mjeteve tjera që janë përdorë. Ndërkohë nga ana tjetër, sidomos ditëve të fundit, përfaqësuesit e serbëve të veriut, një nga kërkesat kryesore që kanë karshi qeverisë së Kosovës, por edhe vetë forcave të NATO-s është që mos të ketë ndjekje penale për asnjë person, për asnjë qytetar serb, e po ashtu të lirohen edhe ata pak persona që janë arrestuar duke qenë përgjegjës për dhunën e shkaktuar ditën e 9-ën. Si e shifni një kërkesë të tillë, zotëshia, duke pas parasysh që ju vetë tha që ata njerëz duhet të vijnë para drejtësisë? Well, my view is always... Vështrimi im është në situatat të tille, është që duhem dy veta për të falsuar, si të shpreja. Pra, të dy palë duhet të majmë përgjësi. Njëra palë duhet të ruaj qetësin, nuk duhet të marri masat të shpeta dhe duhet përpiqet që të qetësoj situatën. Sigurisht, në Kosovë, si dhe në vendet të tjera të reja, moderne, europiane, mund të keni rastet tila dhunë, nuk mund të tolerohet dhuna dhe rastet paligjshmërisë. Sepse kjo gjëja vetëm se do të përhapte korrupsionin dhe do të fuqizonte këto strukturat paralele të cilat ne nuk duam të shikojmë. Pra duhet të jemi të qartë dhe duhet të jetë një qëndrim me zero tolerancë për veprimet të tilla. Nga ana tjetër, ama, ne jemi duke parë që Shtetet e Bashkuara dhe BE apo ashtu dhe pesë të ndryshme të Quintës, pra Shtetet e Bashkuara, Mbretëria e Bashkuar, Franca, Gjermania dhe Italia kanë rritur dhe janë duke folur me Zotin Vučić dhe Zotin Kurti dhe i kanë thirrur të dy që të marrin masa, që të mos përshkallëzohet situata dhe të marrin masa për të qetësuar situatën. Pra, nga ana personale, mendoj që është mirë fakti që Zoti Kurti ka treguar shenja që Prishtina do të jetë e gatshme që të rizhvillojë zgjedhje të tjera në këto komuna në mënyrë që të kemi një nivel më të lartë pjesëmarrje nga ç'kishim në raundin e fundit ku 1% fare vogël mori pjesë në këtë zgjedhje dhe sigurisht do të kemi parasysh rrethanat ku minoriteti serb mund të marrë pjesë në këtë zgjedhje dhe po ashtu të marrë pjesë dhe po ashtu njerëzit të cilët do të shkojnë të qeverisin. Pra duhet të kemi kulturën e zero tolerancë ndaj dhunës, megjithatë është po ashtu shumë e rëndësishme jo vetëm të adresojmë dhunës, por ashtu dhe kauzat e dhunës, dhe ato duan adresuar. Dhe një nga kauzat është ky proces i cili është duke vijuar, ky proces i dialogut i cili është duke u dhequr nga BE-ja në përmes Beogradit edhe Prishtinës, i cili ka bërë hapa aktualisht, si që dim ne për marveshjet në Maqedoninë e Veriut, në mënyrë që të arrim në një dakordësi në veri të Kosovës. Unë kam shkruar disa artikuj lidhën me qëndrimit tim. Ajo që është shumë rëndësishme është jo vetëm të adresojmë dhunën, po të adresojmë shkaqet e dhunës. Nuk mund të bëjmë njërën pa adresuar tjetërën.